Pas disa ditësh intensive me shi, erë dhe stui, moti është përmirësuar dukshëm. Dhe së bashku me përmirësimin e kushteve atmosferike të motit, rikthehet në normalitet lundrimi i tragjeteve të linjës në portin e Durrësit. Në portin më të madh të vendit, lundrimi i tragjeteve të linjës nga Bari dhe Anasjelltas po kryhet sipas orarëve të përcaktuara, pa pasur nevojë për shtyrje të tyre. Vetë autoriteti portuar në Durrës në një postim të fundit në rrjetet sociale bën me dije se është rikthyer gjithçka në normalitet. Me lajmin e mirë për normalizimin e kushteve të motit dhe rikthimin e lundrimeve nga të drejtporteve italiane, ju urojmë udhëtim të mbarë të gjithë pasagjerëve, thot APD. Kujtojmë se vendi u prek ditët e fundit ka një moti paqëndrueshëm me rreshje shiu intensive, erë dhe stui.